po na dole jashtë ndërhyrjes, megjithëse edhe botoksi përdoret për arsye mjekësore, po. Minimalisht 5000 euro e lartë dhe ndërhyrje të shkuara keq dhe që nuk kanë marrë dhe 5000 euro botoks. Jo, jo. Pse, nuk po flas vetëm për një zonë të caktuar, se ka persona të fiksuar, mos merrem me fenomenin tjetër pastaj që një pjesë e mirë dhe personave që dalin në ekran e kanë kthyer në mënyrë jetese këtë gjë. Pastaj botoksi nuk injektohet një herë. Edhe mbarova punë. Ajo fillon procedura dhe do ta vazhdosh, domethënë mbas minimalisht mbas 5-6 muajsh do vazhdosh prap. Domethënë ka probleme të tjera, po të hym si fenomen dhe si procedurë. E kuptoj. Me që jemi këtu tek procedura dhe tek fenomeni, avokat, a mundet për shkakun që këta klientë të cilët kanë shkuar në këto klinika të ngrenë pretendimet e tyre se nuk kanë qenë në dieni të produktit, edhe të akuzojnë ndoshta për një produkt i cili nuk është i licencuar pranë agjencisë së Barnave. Pra, flas, nëse unë jam një klient, dhe kam bërë botoksin tek një nga këto 30 klinika që policia sot i ka ndaluar nëpërmjet operacionit të saj. Ë? A më lind mua e drejta që të shkoj edhe të ngrej një pretendim për përdorimin e një produkti i cili nuk është i regjistruar dhe i zyrtarizuar? Në qoftë se nuk ke të paktën dukshmërisht apo shqetësimet të caktuara fizike të cilat i percepton trupi dhe receptorët, pa tjetër që je i pa legitimuar që të shkosh dhe të kërkosh mjekim të pakujdeshëm. Por, sigurisht që është shkelur e drejta jote e pacientit, pra ligji ka dhe disa parashikime për të drejtën e pacientit, e drejta për të informuar se çfarë të është injektuar, e drejta për të informuar që ky produkt është i paregjistruar, po jo domosdoshmërisht të gjithë produktet e paregjistruar që konsiderohen për efekte ligji penal të paligjshme, mund të jenë të dëmshme. Pra një produkt që nuk është ka tentuar të regjistrohet, por që nuk ka arritur dot të regjistrohet për efekte edhe, sepse ne jetojmë në Shqipëri tani, mos të bëjmë të fshihemi pas gishtit e pas gjetheve të rrugës. Po fakti që jetojmë në Shqipëri, e kuptoj. Po. Fakti që jetojmë në Shqipëri nuk do të thotë që duam të jemi si Zvicra. Jo, jo, një sekund, Flori. Kur them që jetojmë në Shqipëri, do të thotë që ka edhe praktika të caktuara që kompani të caktuara duan të regjistrojnë preparate të caktuara, por pavarësisht se i përmbushin të gjitha kriteret e EMS, do preparate nuk regjistrohen për një apo disa arsye të cilat mund të jenë të ditura, por mund të jenë edhe të paditura. Në këto kushte, jo domosdoshmërisht një preparat i paregjistruar është një preparat i rrezikshëm. Një preparat i paregjistruar në aspektin penal është një kontraband, por një preparat i paregjistruar jo domosdoshmërisht është i rrezikshëm për jetën dhe shëndetin, dhe çdo person është i legjitimuar që t'i drejtohet organeve legjislatuese kur ka efekte në shëndetin e tij. Pastaj për pjesën tjetër civile, pra që thamë që është shkelur e drejta e pacientit për t'u informuar mbi produktin që po i injektohet. Avokat, po si ka mundësi që mua nuk më lindet qartë, po si ka mundësi që mua nuk më lindet drejta, ndërkohë që unë ka marrë një produkt për cilin unë shkoj me mirëbesim në një nga qendrat estetike, për emrat pra që flas, që e kam parë që të jetë promovuar, që e kam parë që të jetë marketuar, dhe shkoj me mirëbesim atje me idenë që unë përdor një produkt i cili është i certifikuar ose është i njohur nga agjencia e Barnave. Si ka mundësi që nuk mban pra një përgjegjësi? Normalisht e drejta i vjen çdo personi të civilisht injektohet. Po, lutem, ka çorra asnjë klient. Po. Civilisht ju lind e drejta që t'i drejtohet në gjykatë civile për shpërblim dëmi, për shkeljen e të drejtës së pacientit e drejta për t'u informuar. Penalisht që t'jemi në kufi të e mjekimit të pakujdeshëm, kërkohet kursin e kuanon, ardhja e pasojës negative në shëndetin tuaj. Nëse nuk keni asnjë pasojë në shëndetin tuaj, nuk ka asnjë vepër penale, pra nuk ka mjekim të pakujdeshëm. Mjekimi i pakujdeshëm lidhet drejt për së drejti me pasojën. Civilisht pa tjetër që mund t'i drejtojnë në gjykatës së Tiranës në rastin konkret, për të kërkuar shpërblimin e dëmit nga kjo, le themi, klinike, e cila ka injektuar në trupin tuaj një preparat i cili ka qenë i paregjistruar dhe ju nuk ju ka informuar. Okej, ta pyes pak lojën, po. Mund t'i drejtojnë penalisht, ja. E qartë, t'ju pyes pak, këto produkte, pra ju keni zbuluar në i farë formet gjithë këtë skemën edhe qëndrat e klinikës. Këto produkte kanë ardhë apo janë blerë nga kompania MM, apo janë blerë nga dorë të dyta dhe të treta, pra për të kuptuar që kanë mbritur në doganën tonë, kanë kaluar, kanë ardhur deri te klinikat, po si? Pra,
Jo, ne dush...